Mirëmëngjes, miq të dashur. Ndodhem tek ndigurinës edhe këtë ditë re. Ndodhem me Shef Titin që si gjithmonë është duke mpritur me tavolinën plot e përplot që sot e ka bërë kaq të bukur dhe kaq të pasur për një supë me sa kuptova, por detajet i shpjegon ai. Mirëmëngjes, mirë se dëgjoj. Mirëmëngjes, Udina, mirë se erdhe. Sot kemi në planin e gatimit një supë pule. E lehtë besoj për të realizuar. Supë pule me kërpurë. Atëherë un kam bërë sa para përgatitje. Kam marinuar filet me pulës me pak dado knar, knar pule dhe vaj lirë. Shumë pak kryp, sa për të t'i dhënë filetës, ato krypën që duhet për t'a marinuar. Ndërko, unë do të vazhdoj të shikoj rrugës për sasin e krypës. Okay. Ky marinim është i nevojshëm të bëhet kohë më parë, apo sa? Nëse ke mundësi, një natë përpara, para se të gjumë, marinoje të nesër që e gati. Nëse ke mundësi, është mishpule që është normalisht është i butë. Filloj me qepën, Rudina. Duhet të presë sa më hollë. A do të shkri fare gjatë gatimit, besoj. Do shkri me bashkë me filetën e pulës dhe këpurdhën. E ndërsa kemi filluar nga puna, le të falenderojmë Bekomarket, një supermarket me të gjitha pikat në Shqipëri, ku të gjitha misat duhet të tregojnë të kujdesshme për të zgjedhur më të mirë, më cilësore dhe më të shijshme për familjarët e tyre. Ndërsa ti e ke prerë whole whole të qep. Një qep e vogël do të jetë mjaft. Një kokoshe qep e gri. Qepa kaloi, kam kërpurdhën. Bukën që do shëqëroj supën. Një bukë integrale kjo, me fara sipër. Dhe buka është një zgjedhje shumë e mirë, kjo që ke bërë sot. Bëjmë një marinim para prak, me pak vaj liri dhe veget. Dhe kjo do të kalojnë në pjekit? Kam dhe pak këtë që do të japi një shije bukës. Dhe në furë, sa të marë i pjeket letë. Okej, pak dado knorë që unë kam tërmuar. Dhe i lukë vaj, pisoj. Gjathin parmezan. Ja dhe të vaj bukës. Baj një sy nge fura se mos në digjet buka. Okej? Në regu. Nësa gratë? Do tjetë 180 gratë. Për 5-6 minuta, bukët do tjetë nga ati. Të shumë që parë mund të bëjmë në këto minuta? Kam për të për kërpullat. Të të kalë të kemë pjatë, të është pak sa e madhe. I përdorim tërësisht kërpullat, i dhe pjesën e birështë, i dhe pjesën e sipër me të tyre. Dhe këto shohë që po i pret hollë, njësoj që ka ndodhur me filetën e kërës. Jo shumë hollë, për asyve se të tjenë për supë, prejnë paka shumë katrarës. 5 kërpulla dhe tjenë bolë për supën tonë dhe e fundit. Kemi dhe kobrin që dhe në duhet në fund fare për të zbukura pjallën edhe për të dhe në aromën. Ashtu si që sjaruam edhe më parë, ne mund të vendosim ato në një kapanoz apo gotë me ujë për të mbajtur të freskët duke e mbuluar me një qesë. Dhe në frigorifer. Po. Atë e si zakonisht, ne do kalojmë ke? Ke këndi gatimit, por sugjeroj që pak më parë të kontrolojmë pak bukën. Bukën dhe të kontrolojmë. Të ndjeja të aromën e kontrolojmë. Mos kim e rakërëdin, ndërkohë unë kam buljon në pulës e kam gati. Në do të nxemi në një. Oke. Oke? Pra dy dato kënorë, një një të rujt, kënorë është... Dhe në zjarë. Me shije pule, që që nuk do shpërbëjmë shije. Kemi filet të pule, kënorë pule. Mund të shtojmë kënorë vegetarian. Oke. Pra për është një dhe gjë, një sësi,
ne kemi shenjë kurës. Jo, kontrollojmë njëherë bukën. Jam gati. Ka një aromë shumë të konshme që duhet të kap. Mëse se kërkon këtë, mund të di. Okej, Rudin, faleminderit Rudina. Nuk dua që të Ke shumë pondi, është e radiafit. Unë po edhe këtu Rudin. Shumë arra më mirë. Shumë pak vaj. Ordra, vaj altis. Zjarin maksimum dhe qepën. Në regu. Qepa nuk të shkoj më shumë se një apo 2 minuta. Ishte prer home. Kështu që sa për të transparente, ne të hedhim që tjetë. Okej. Dhe më pas, kërpurë. Mos i mbaj lark piperin dhe kripën, duhet i marinojmë kur t'i vi radha që ingredientet të bëhen gjithë bashkë. Okej, ja dhe t'i kani sa për kërkuar t'i abishin dhe përë. Okej. Për të ndimuar, si gjithmonë, pak buljon. Për ndyrës kemi nevojt, se është një ndyrë që ka edhe biletër kërës, në të cilën e kemi marinuar. Dhe së jasë për kryp nuk ka nevojnë në këtë pasë. Për momentin, do të provojnë një, për asë edhe kryp. E Rudina, është biletër kërës. Një masë e bosë. Si e të mamaj është 5 dhe 7 minuta. Është në 400 gram filet dhe pulle që dhe shkoj kësaj supe. Kërë do që kiperi në ti, që të bashkë? Një kërët, kiperi kokos. Kiperi është në freskët. Ka aromën, kam kombinuar kiperi të kuqë dhe kiperi të zi. Kërpullën të dhëmë. Janë të gjitha të prera, hollë dhe imët në formë kubiku të përshtatura për realizimin e supës. Qikë vajtë të dhëmë. Djetë që këto ushonjëzët duan qikë në dyrën. Kërpullët, ta kam përnë dhe tjetë që tithin gërgja në dyrë. Edhe Vera. A do dalim nga dorë atje për jashtë. Më është shumë nice. Do, është për dy javë. Okej. Sa na ikin këto shirat. Se duket sikur s'po vjen Vera. E dim ne po, ajo po vonon. Besoj javën e parë të qershorit. Ndoshta jemi në natyrë. Do gatuajmë outdoor. Te kemi një... Pua se janë unifikuar, nuk po dalojnë nga njëra tjetra, kërpudha dhe filetoja. Po të ishtë gjitha janë inkorporuar me njëra tjetër, dhe të jetim pak buljon, marë një faqë dhe dhe të kalojnë, do në dërëjmë vëndet. Okej. Kemi të shumë elementet tjera për të shtuar në këtë supë, presi nërëzat, i të shtuja. Zdoj gjë, do shkoj në vëndin e saj. Tere, këllim kërpudën me kapak, këti gani, me zjarë minimal, do këllim ke... Tengjeria, nga të gani. Tengjeria, gjalpin, kërpudën. Tre lukë gjallë. Dhe tre lukë njëllë. Do të nga duhet për të shtuar vaj, apo jo? Sa po të
shkri gjalpi. Jo, për të bërë bashamelin, që do trashi supën, do të vetëm gjalpi me mirë. Ok, rrima. Në një raport të barabartë, 3 lugë gjalpë dhe 3 lugë mirë. Dhe për ta shuar besoj më vonë do të jetë buljoni. Si kur bën alf, por sa për të hequr erën e miellit. Okej. Buljoni më duhet këtu afër, po dina? Si se do shtohet her pas here besoj, dhe jo një herë azi. Okej. Atëherë është skuqur mielli. Si thash, Udina, më duhet të përgjeska e vezve. Dhe vazhdojmë për zirin që mos në bojmë bëhet mjeli një gjatë në topa. Tre lukë. E që zjarën dhe kemi përstuar një masë perfekte për trashin supës. Një masë perfekte, një shije perfekte, ku dominoshja e pullës. Më duhet piperi zi, që unë kam hequr me janë. Pra, një lukë qaj piperi zi. Dhe trumza. Dhe trumza. I kemi shtuar pra tek beshameli. Okej, kripën po e le jashtë. Pra, syrë se është me aftushëm me kripën që ka buljoni. Ndërko... Qëfar bërë nga nga tjetër? Atërë, kalëmë në gjithë masën e të pullëve, në të nxerë dhe t'jabë një bajqë. Ndërko, bukët e thekura janë ftohër rrëdin. Okej, dhe ato do të shpenë këtu. Gjithë një pjatë dhe do t'i lësh në tavolinë. Okej. Për të shëqëruar supën gjatë shërbimin dhe pjatë. Ndhe këtu do dështëm gradualisht buljonin. Dështëm panën njërë dhe pastaj do shofim se si dështëm me trashësinë. Për panë, për buljon, a përse jërë. Êshtë ta një rada? Êshtë kremi panë që do të pasuroj dhe të javë një shije. Do të ullë zjarin, s'dua që panë filloj të zije. Kjo do t'jetë një supë kremoza. Okej. Që po pak sobën të këta? Do t'a apë shumë pak. Ashtu. Mendoj se çdo gjë është e lidhur perfekt dhe kësaj recete i erdhi fundi. Po vjen mirë, sepse mezi e kam pritur për shkak duke shumë e bukur. Një pjatë për shërbim supën, një lukë dhe më pritë se erdha. Bashkë me bukën do të presë. Asë që bëhet fjallë. Okej, atëre, të nxerën. Momenti e shërbimit. Një supë krempule dhe kërpudhe. Nuk e dini se më të quajmë shtu, por nga panja, mi e për të drejtën të e mërtoj kështu. Kjo është një supë shumë e këndshme. Në me sigurët. Pak kope. Në po ka të pikër. Me parmesan edhe me vajtë i ju. Okej. Edhe teleshikuesit kanë mundësin të shohin një sugjerim që ne e kemi ofruar sot për ta, që mendoj se të tishtë e zgjidhja me mirë dhe mbi të gjitha dhe shumë e shëndeshme sepse supra tjerë gjithmon të rëndësishme për menut e tavolinave tona. Atere, supë, pule dhe kremë kërpullë. Besoj se e kam tash me leje, me të drejtë. Valë në këti, Rudin? Po, në shumë hajsi. Dhe mas të e, i kam unë. Okej.
është fantastike. Një vlerësim. Por këtë supë nuk të lejoj të kazosh. Shikoni çfarë bën vetbesimi, është vërtet shumë e mirë. Mi të dashur, kemi mbritur kështu në fund. Provojeni sot dhe do të mbeteni të kënaqur. Në harkun e 20 minutave ne kemi përgatitur një supë fantastike, e shëndetshme, me aromë. Me gjithçka tjetër. Është fantastike vërtet dhe ne shkëputemi këtu që unë të përfundoj supën dhe ju të keni mundësinë ta gatuani në shtëpi tuaj. Mirupafshim. Mirupafshim.